mirë se vini në kanalin ton. Unë jam Florenti dhe kjo është gruaja më e bukur në botë, gruaja ime, Florentina. Për ata që na përcjellin në Instagram e keni poshtë ju kena qitë një pyetje në story me bo Q&A. Edhe sot e kemi gjetë kohën për atë punë edhe dojna me bo sot një lezu pyetjet edhe një përgjigj pyetjet. Kështu që në fillim u kom pak vështirë për neve me ditë apo bojnë e gjermanisht apo shqip, sepse na i na rritë dytë në Gjermani, ti na belolindët në Gjermani edhe i na rritë në Gjermani. E kështu që nuk dishëm a me bo do me thonë shqip apo gjermanisht. E kemi vendosë që disa video dojna mi bo shqip edhe disa video dojna mi bo gjermanisht. Qysht është koha, qysht është momenti mi bo mi zgjith, kena mi vendosë në ato tani qashtu. Edhe tash dojna me njësë me bo Q&A. Pytja parë, qysht që një njoftu? Këto do mi kaldu tina qysha njoftu? Në atë ku atëherë, që njësa fjetë të rëpunë. Mas pori, në jenat martum që tash që 2 vjetë gjysë, edhe jenat fejum që 3 vjetë gjysë, edhe jenat bashkë që 4 vjetë, 3 mujë që ashtu diqka. Kështu që, që ishë nga njoftu? U kumë puna, atëherë më patë pësu një foqe shqiptare, një foto, edhe e pata po ndem një mesajsh. Dhe më thonë majnë njoftu për mes Instagram. Tina e ka pos një 5 minuta një foto në foqe shqiptare e ka pos, ja ka bo repost në Qapodion, ne? Edhe në qatë moment një më konë Instagram dhe ja kom bo follow aty në, se Qapodion ka pos njerë që kanë kalzu e qështë, edhe më ka qitë mu në Instagram. Edhe thash, wow, që kja gotë, që kja qi, kë ka tepër e bukur, edhe këto kësha pos qëtë një njoftu. Kështu që, që kom bo, një kom qkryt. Edhe më ka shruë në gjëmënisht. I kom qrujt gjëmënisht se kom di dhe më thonë për mes qaj qrujt ka asoj në Instagram që është e Gjermanis. Edhe... Më ka shkru me përkëthy tash në Shqip, ko e ti. Po, i kom shkru e ko e ti mas pori, qiko. Kja ma ka këthy e Shqytgorit e ti. Unë përt njerë, atër në fillim kom menu, e, pse u kom dhe tashtu zero kam gjem, ka po dikun. Thash hajt njerë që jak shtej, po po shalizet. Thash, aha, në nashëm pas ka pone, kënë në Kosova, kush e të në kënë. E tani, ja këmë këthy, thash, Shtutgartit, e ti? E në këmë thonë i Berlinit, se do më thonë një më rritë ofë e Berlinit, edhe ashtu i kalzova që jam një i Berlinit, edhe që ashtu ja ka njësja, ka fillu krejtë. Në fillim tina, do më thonë, më ka bo një farë kosti, një farë gjesti, palidhe më ka bo, edhe më ka thonë që du më mësu për spanjolishtën, së është problem për mua, vëdin? Qa ndodhi dy dit në avon, në hales ma këthej. Thash, okej. E këna pos, e këna jetin shumë dëtë. Thash, u kry puna në mërë njëve. U pajtu o me atë punë, qa me bo? Edhe qa bo në avon tani, i thash, aha, okej. Edhe qa këmë këthej dhe në tani, masë që këmë ka shkua, se këmë shkua asë në që këmë këthej. Pa i thash, oh, okej. Ko ka kry e misioni. Edhe me fillim, se këmë pranu heq njerë follow. Jo. Au, qatë. Shumë mërzi që të kom pos. Dhe më thonë, unë ja kom quta një follow, se s'kom pos, e s'kom po as foto, as t'ku që heq, nuk kom di... Ja, ki po foto me vlonë, që kom pos. Që ka të shëllë, ku një vove? Për që kom di? Nuk shisha që shpëdo për shpër një me. Një më të pos screenshot, dhe më fungat. E tani, ja qua follow, e thash, pëse s'po ma prana në follow. Tha jo, se një kom qef me ditë ku shqi, e thash, ah, kyza her pas ka qika plot. Tani dikur që jo në njësë me shkru, tani thash vëq edhe sot ki ko, së kom thonë sa orë zi valojnë. Edhe se kom pranu apet? Apet së më ka pranu. Edhe prap më ka shkru i tapet. Normal! Qa gjithë? Jo, ka vanu dhe ja kom pranu pak, se pa tani uftu tani ma mire që shto. Nejse, pytja dytë u konë, qyshë kanë morë vesh prind, apo qyshë kanë akceptu prind që një ki tregu prindve. Hajt ka zot tic. Unë e prindve të një ju kumë tregu pi fillimi. Do më thonë nonë së temë edhe bobe së temë, ju kumë thonë mamë bëpë. E kumë gjithë një qikë që qëto pu du me njëftu. Që që kanë kuptu prindve të utina? Më ka zot momit. Vëq njerë momit. Do më thonë bobit. Bobe në ko të fështire ko. Shumë. Edhe ju më tut oza që më tut. Tani, i kom ka zot momit. Qështu. Ajo të anë që i ka jem. Apo e donë, qështu, nuna mu. E tani kom thunë momit. Mamës ka bo njerë mi kalzu bobit, se njëherë, po du halo me po adhe njëherë, me këqyrë është për një me, që po ndodhë, dhe i tha momi ani. Po i thash, mamë ti ki mi kalzu bobit, së në shumë për tutna. Ani s'ka problem, vishë edhe unë për tutna, dhe nge. E tani, thash, vishë kalzom tani kur, ta di i bële. Tani u konë një dit, ju më konë shtret në kërvet, vetë se jam që për gjumit, erë bobi, ndirë, tak, tak, hi një mena, tha, ti, he, hajtë poshtë. Ku, thash që ku putë është?
Dann ist Kuva Post. Also auch ein paar Drum. Dann ist Pova Momin Kot in der Düt, das ist Mam Chaubo, das ist Kal Super Florentin. Das ist Kuh, das ist nur ein Kal Su. Das ist Kuh Post, das ist der. Oh, Zott. Und dann ist Doc Sit Marume, das ist Kuchapondo, das ist der. Dann ist Momin Kal Soi. Das ist Anne, dann ist Kuschoschai. Puna Psyche Kal Su. Non è Teens, Bob è Teens, con se Teens non è un lupo. E da quel che ha morto il telefono in Bob è Teens, c'è un lupo che ha detto Teens, non è Bob è Soi, che ha detto, ma se mer asni telefono, ascolgi se Teens ha già di olin. Po, e sa ne, e ca thia, ta ne, sa, mo me kushtire, sa, un ca lupo in Teens. Sa, me sko, Teens non è con. Se è un hai gorto, sa, ta ne, sa, mo me, po, vala, ca già di Bob è già? E tani e im shku posh, i kum kalzu, tani e tha, kush osh aj, qishu ku jamin, qa pupunon, qishu ku familjen, e qa dio nuk e qishu se anë se e vetin përnd. Diri vohen, se na jeta ku tani herën e parën e ta ku në Gjermani, të me thonë, pi njëve 300, pi këtyne 300. Edhe diri vohen, të me thonë, qëta shku kem paris me prind tines, nuk kum dit, që në nës tines, nuk kum dog njeri keqe i vogël, kur kit pun se kum dit. A më tash, të me thonë, shumë me dan. Shumë i du, shumë mdojnë. Do pytjën kun, po, a doni me pas, so doni me pas, edhe kur doni me pas? Kur doni me pas, so doni me pas, po, qyshe kemë emën. Gjithë kush në vetë, për qëto pytjën a vinë, për qëto ditë në vinë, edhe so këne e bo një bebe, edhe so këto, edhe so ato. Nërë për momentin, në kina shumë qef me pas fëmi, shumë qef kina me pas fëmi, tepër. Edhe i du unë e fëmin shumë edhe tina i danë shumë edhe mdojnë edhe fëmija mu, po nërë për njëherë për dojnë me kalu pak jetën bashkë, so i ranë zanot, pak një krydo punë, me blinë albanes, me bodi qka kështu ma... me pas jetën pak ma të regullume, me kalu pak bukën në zveti edhe me pota një botën pak, dhe me thonë, kur bëhet vakti, unë kom më konë njëri maj gëzumi në të botë, kur bëhet nga bobë. Tina ko shumë qeftë qikë, unë kam shumë qeftë djallë, që do me thonë, krejtë shqiptari që është burat kanë qeftë djallë në posë e qikat, ose gratë kanë qeftë në posë qikë. E që shtë, ne e me në kina në kry, po së dynëm jo të rogu në herë. A mo veqikës. Veqikës. Ta një bënd të që gjemë. A du të më bëti kër i të shpia si nuse? Të më thonë të na të shpia. Jo. Që është veqë të na të jo qësh? Jo, të na, të prind të mi të na. Prind, do me thonë i ka shumë, që me thonë, modern, jo që shpia. Po, moderni, ne. Modern, po. Do me thonë normal, kër vjen musafiri, du të mi bo hëzmet. A mi ju t'hash me vesh festan, edhe dymi, i lek, e kësi sene. Normal, ka i herë, po, a mu jo gjithë. Që që jo. Dë që shalo vetë nuk bujmë me po, se jo mnjuse, zi, ta je, dë që mdo këtë si me hi një farë role, si mu kënë aktore. Pyti tjetër, që që keni përbalu distancën? Shumë për juve din që 2 vjetë këna jetu në distancë, distancë 600 km, edhe u konë bukur fështirë konë. Në fillim jemi po gjitha mujë njëherë, 2-3 ditë. A mu ka pos? A mu ka pos, edhe në fillim dhe më thonë masë një një kohë që një njoftu, një 3 mujë më masë nej, u konë një kohë një 4-5 mujë që si në pohjeqë. Edhe ajo konë shumë kohë fështirë. Edhe që konë halema fështirë konë, me planifiku banesën, ku banojnë atash, me mobile, përmes telefonit. Përmes telefonit krejt nga bo, me mobile, me... Me dosë, me krejt. Dhe më thonë veç, fëstonat e këtu që e këna ble, se tjera i këna ble, dhe më thonë veç përmes telefonit i këna bo. Edhe, kjo u konë pak fështirë u konë. Kështë? Kështë konë? Kjo u konë punë u konë. Po, situata konë e fështirë. Po, në fund të bosë më mirë, edhe pësë kësha besu kur që i bërë përshama dosë, ma asena tjera që i bërë që ka që mirë. Shumë i këna kalu. Ndosëm, se kështu në distancë jo, më. Në distancë. A ina ma që pesh, ose a ina që pesh në Prishtinë, anë Deçan, në Prishtinë ina me drejtë gjithdo ditë kërë janë Kosovë, që ato qumë dhe që ato bina e fletë, se banesin në më thonë e kina në Prishtinë, për qëta ina gjithdo ditë në Prishtinë, në Deçan, në Deçan, po, në fakt, o një më lindë në Prishtinë. Deçan veç jemë mi pra printë mi, që jemë në ta në Kosovë, me kom printë të tines atje, po. Shkujmë i shumë. Po. Dojtë të tjesën e shtu sene. So motrat vazni i keni? Une, kaj thjeshtë, veç një motër e kam. Një motër që është ma vogel, edhe ti. Unë i kam dy motra, edhe kam një vlo. Unë jam i dyti. Pytja tjetër është që është tripja, që shme thonë, që ku kini me shku, në cëllën vend kini me shku tjetër herë që tashë.
Ne, kina, që shu kalzua në fillim, e kina rezervu një vend, po si, zdojna mi kalzua dhe pak, se këmë konë një befasi. Se dojna mi bu një video, mi bu vlog, edhe është një vend shumë, shumë të bukur. Edhe po gëzohem shumë. Shumë edhe po gëzohem, tepër shumë po gëzohem, tepër. Vesh po gëzohem se kërë një kod gëtë në aeroplan me nejt, edhe shumë mërziko. Qa mi bu? Pyetja tjetër është, kur është burë edhe gruja kur janë të njëjtë vllaj me gjatësi. A ka problem as ka problem? Për mënim tem nuk ka problem, edhe pse burë në ashtë ta ishko më minime kom pak ma i gjatë, amo kur është edhe femën ma i gjatë, edhe është dashnija ato s'ka lidhje, për mënim temin. Dhe edhe për mu që ashtu është, dhe me thonë... Unë jam të ashtu me kaldu kështu njëja sa jam i gjatë, edhe kjo është pyetje që të ashtu me të regu ma vonë. Unë jam 1.84, 1.83 jam i gjatë, jo shumë i gjatë, amo edhe jo i vogël. Edhe Tina është 1.74 që shtu është. Me thoni Kina dikon... Vetë Santini Kina nërmjet, po Tina kur mofë për shumë shtikla, ose kur mofë këpuca pak më të nolëte, u më afruat këtë gjallarkë. U më afruat nga të shumë, edhe tani menon ka njerë që është me mofë të në. Po që është doket? Se me pasu nga që të? Ty doket që është, se njerë dhe tje, se doket që është. E di. Po nëjse, për menim të amin, s'ka po qëva problemi, s'ka masi që e këni një që ju këmë duke të në vjerës njerë i vogë. Ani këmë të shetë që të vetë jo. Që është të. What made you fall in love with each other? Pyetje shumë e mirë. Pyetje shumë e mirë, e? Po. Hajtë këllu të e pora. Dhe më thonë flenë të u dashru shumë shpet. Ku për do me ditë? E disin ki kalëfër. Ku për do me ditë? Une, jëmë dashru pak më vonë. Do me thonë... Shë? Po... Kja se më lakë e rahat më të fletë, më qëkush dhe moment, e po thë t'ju më dëshëru ma vonë. Po, normal, kom posin, që me thonë, po, jo... Ke posin emocione? Po, shëmë emocione. Ha, ke posin emocione? Jo më dëshëru, po, ku kina shkru, amo... Që me thonë? Po, ka të shkru? Se vetë, se njërë se e konë, se e kom ditë se ki zemën e mirë, karakterin shumë të mirë, edhe... Që më ke shkru, konë shumë mirë. Jo si pis, edhe në... Sa tani më dashru në Florentin, se... Dhe që është... S'kom pas qef që ashtu më kun i burri i... E ta është të regon në herë që shkom pas orë në qef në konë gruja. Hajt, të alzo! E got, e gol! Sy të mirë, flukë të gota, dreta... Flukë qeta... Ka dhonë se ti, unë më thajshë pa pa që shto, kështu në gjithë kosh. Pa dhe pa që ashtu ka dhonë. E ta është ti? Pse i dashurun? Pse i dashurun ty? Po? I dashurun sy ty mas pare. Po të kaloj drejt kështë. Kërë ti këm po sy të atët foto, që atëm ki pëllqy shumë. Ta një tush ku me ty, këm po që i qike shpis, qike mirë. Edhe më ki kalzu me fillim se të më thonë, kërë i këm shkrujt me në fillim, i këm thonë, a pëndu hanë, so a gotë ti, ku, po? A ki posë rrë, a ki bo këto, a ki bo ato, i këm shkrujt një adhet pytje, rrështë. Që u ka bohet? U më shkrujt i kja, a ju më ordu në polici këto, më më vetë mu gjdo sen këto raport më më vetë. Edhe që shtu të një... A mua edhe aty e dishtë që është gjalli mirë, se do më thonë, ka po shumë interes edhe aty vjetë që më ki dosh për një me më posë kështu, ju veç për hajgare kështu me kalu. E qëtu, unë një më dëshuru në të, se më ka kaldu gjithë ka drejtë, së më ka rejtë kërë. E qëtu sërë, dhe me thonë, më kam bo me më dëshuru në ty. Edhe kur asë një ditë, nuk kam qef me harru, asë një ditë s'kam qef me kërë më thonë që së kone e ditë. Se gjithë me ty gjithë të kone. Shkru në komendit e qëfar video me bo tjetër, edhe mirë pafshim.